Po të që kam bërë duar tërkallë, jetë në? Punova tërë verë në brigatë në shabat. A ti ku ke qënë brigadier vetë? Pa. Edhe unë shkova më shatë e këgjyshja. Su këtë shkojnë në plajsh me familje? Shkova po këtë edhe për sëri. Qështë e marrë malë për gjyshin? Për gjyshin po e po e por. Edhe për diçka tjetër. Qëfar tjetër? Nuk ta tregoj. Sekret? Mhm. Ishte marrë malli për zambakët e bardhë, tujtë. Për zambakët? Po. I shikon së rriten? I shofë. Dhe nuk bëjmë për shtypje? Lullet bukura. Vetëm se janë të bukura? Po që rriten nuk i patokë? Po ka plot bimë që rriten kështu. Nori? Bëda. Të mori mali për mua? Po të? Si? Edi? Ta. Të kam parë në andër. E si më pa? Si kur në gjitëshe në një malë të lartë, plot me dëbar. Po? Unë së rria do të dhe po shkisja. A se? Kur pa pritur, më doli për para një arje në mafë dhe i barë. A i barë. Pas keni ardhur? Unë e vabirë, ku që jetë nërë sot? Shumë mirë. E shleve mikro? Dojë mos më në tëtë. Profesor Luani e bërë ju dhe këtërën të tijen. Mirë që pas ke shpëtuar. Në bëjtë gjikundi me pushime? Me gjithë se pata provimin, po dhe plajin nuk e lash pa e që juar. Përveç halëve dhe plajit kam bërë dhe një punë shumë e vlerë. Kam bërë disa incizime të fjallës fundit në telefoni që do të kënaqeni. Muzika është e zgjedhur. Kur do vinë ti dëgjaj? Kur të dëshironi. Po deshet që sot? Dhe mjetë në? Po ne si kur e lamë të shkojmë të atër. Njerë tjetër. Si të dëshironi. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Rolandi është djallë me kulturë. Profesor Petrilli. Si e Luljeta, jetënorë si... Si e profesor, si e kaluat? Mirë, e ledzuat gazetën e? E ledzuat. Nërmarja bujësore për zbaton në serët e domatis eksperimentin tonë. Unë kam enduar për një eksperiment të ri, profesor. Ashtu, e? E mje, tani këshu si qemi, do shumë në shpje ime, dhe ju të regoj për të gjërat reja. Hajde. Pa e kuptoni se shdo të thot kjo, të rritë është bimët në ujë. Nuk është puna për të rritur lule, Luljeta. Është fjalla për bimë të prodhimit. Lule në këpute. Vëraj në vazo dhe ronë me ditë të tëra. Po ti e do shedit pak aspirin. Me aspirin kërkon të rritësh edhe domatet? Po jo, mimoza. Gjatë pushimive shfletova material për hidroponim si dhe leksionit e profesor Luanit. Dëshiro që të marrë një eksperiment me këtë tem. Po ti, Luljeta, e ke temën e domates. Arrite edhe rezultatet të mira. Aje eksperiment nuk më duket asgjë për para këti. Po kjo është fantastik, mimoza. Kjo është një gjë e re e pa provuar. Që të duen pa provuarat? Bëja të që bëjnë të gjithë. Po kjo eksperiment është madhështor. Tërverës, kur isha në plash këtë mendoja. Shikoja detin edhe thoshja. Po si kur të mbile deti me grur, me perime, fruta. Vajza më duke se erdi koha e drekës. Pa Luljeta ngopet me luk të zbrazur. Nuk është mira e vajzë. I është rritur mëndja.
Ja pra edhe rezultati punës sonë. Lutem. Me gjitha të do të ndjekim dhiri në fund eksperimentin për zvulluar ndikim në oligoelementve në këto loj fare. Për mendimin tim, kjo eksperiment kam baruar, profesor. E të gjove jetë nërë. Për Lulietën kam baruar eksperimenti, sepse kërkon të mbjell detin. Jo se duat mbjell detin, profesor. Unë e kam fjallën për hidroponin. Ndërsa deti është në shaka. Pa dhe unë shaka bërë, Lulieta. Hidroponia është një shkencë e njohur dhe shumë rëndësishme. Një hektare sistemit hidroponik është barazi me 10 hektar të mbjellën tokë. Shto këtu edhe thjeshtëzimin e krahut të punës, prashitjen, ujitjen. Sigurisht, Julieta, bujësia po shkon drejt industrializimit. Po kjo është fantastike, profesor. Ashtu është, Julieta. Njeriu e ka vënë edhe e vënë jetë fantazinë e tij. Po ne kemi gjithë ato probleme konkrete që kërkojnë zgjidhje për shtimin e rendimenteve të prodhimit. Po shumë mirë. Eksperimentimi i hidroponisë ndihmon në sqarimin e efekteve të oligoelementeve. Ne do të marrim ato eksperimente me të cilat do të përshtatemi kushteve konkrete. Edhe jemi të sigurë se do na japin rezultate. Prap me oligoelementët? Po tani do kemi kushte të reja të klimës, tokës edhe bimës. Do të më falni, profesor, por unë nuk do të marr pjesë në këtë eksperiment. Unë them që të mos ngutesh, Lulita. Me gjithë atë, unë nuk të detyroj. Po do kësha qefë që edhe në këtë eksperiment të punonim së bashku. Kryej matet tjetë nërë. Hajtë. Vete ke bërë këtë kënga, po ta ka bërë gjyshja. Pse nuk të pëlqeu ty, e? Jo, me pëlqen shumë, po nuk e di se ku hyrë në folklora, po në krim të arit Mirfield. E kam dëgjuar duke e kënduar rastësisht një estradagji. Klonë, cirku, a... Që dhua ti, unë nuk jam kompozitor. As shkencëtar, edhe as peshkop. Po çfarë jeti atëherë? Jam një student i zakonshëm. Që përpiqem ti marr rregullisht provimet, që do dal një agronom me diplomë dhe që do të mbreth kodrave të fushave të për të rritur grur dhe misër. Dhe llafe pa fund. Llafe ti merrera, ashtu siç i zbardh dielli flet te librit. Apo jo, jetnor? Një fjalë e urtë thot, heshtja është flori, kurse fjala është argjënd. Te ne që është. Dëgjoj këtu ti peshkopi ynë. Ty me të vërtet mund të tjetë rritur mendje nga ato dhjetat që merr atje në provim. Por unë jetë vë zero. Ti në mbrëmje nuk shkon. Në kinema nuk vete. As me eksperimente shkencore nuk merresh. Mbete na dhe ditë mi libra. Me gjitha të do bisedoj me ata tre këto ratit unë. Fundje ta shikojmë të problemin të ndere të tjapinoj titull. Për këto libra kam ardhur në shkollë. Por se unë në shkollë kam ardhur për tjetuar. Edhe kur të plakem, ta kujtoj këtë kohë të artë. Mire, Keti. Në vjeshtë piqen pëmët. Në vjeshtë i merë prodhimet edhe ti. Prandaj shijoje. Shijoje këtë kohë që t'kesh kujtime sa më të bukur anë pleqëri. Më pëlqen të mos piqen para kohë. Pëmët që piqen para kohë hakrimbi. Desë mos kalbesh fare. E po nuk kam gjyshe kompozitore që të më dërgojë në shkollë për të kënduar këngët e saj. Po, njëtja vazhme. E di, mërë vla, e di. Po kështu si e keni nisur ju, do t'ishte më mirë të mbylleshim në një dhomë se cili, edhe të takoheshim për të pyetur se si i kemi nga shtëpia, vetëm kur të ham drekë. Përse me ndohësht, jetënër? Më dhëmë pa koka. E kam djerë vetën kaq ngushtë të beharë sa nuk bëhet, jetënër.
Pse? Kooperativa jonë mori mbi 50 kuintal grur për hektar. Kurse një brigad, ku është brigadir një shoku im, ju afrua 100. Flisë në i shoku për qarkullimin bujësor dhe për shkencën agronomi, si kur të kishtë mbaruar dy institute. Ti e ke mirë, jetnar. E qove dërin fund një eksperimentim. Jetmo, përse nuk do që të eksperimentojmë bashkë? Të gjithë do të thonë ju lumët, bët një pun të vështirë, por të bukur ama. Pastaj po të pranosh ti do të bindet edhe pedagog për tritin. Po unë ju dhash fjallën, Lulita. Pastaj ti duhet më kupto se qëfar pozitë jam. Ato e kam problem grurit. Po mirë leti marrin të zëna tona e ti zgjidhin vetë. Nuk është ka që lehtë sa që mendon ti. Më pyesin për eksperimentimin e parë. Dhe të them të drejtën, më duke i sikur në nënqeshën me mua. Por ne në fund fundit kemi ardhë shkollë për të mësuar, e jo të meremi që tani me zgjidhen e problemit prodhimit. Po eksperimentu jetë është vetëm laboratorik. Po mirë le tjetë, do të bëhet edhe praktik. Ma më pëlqen temat që janë të reja dhe të mëdha. Ti pa që gjithmonë dëshira, po problemi shtimit të rendimentit të grurit nuk është gjë e vogël. Nuk është aq e lehtë sa që përfiton ti. E shoh që nuk do të më kuptosh. A e lëmë të bisët? Juve për ju kërkonim. Më keni premtuar se do të vini të dëgjoni incizimet e reja. Do të vinë pa tjetër. Apo jo jetë në? Më falë për unë kam për të mësuar. Lëri mësimet, nuk unë gope? Staj viti tretësht për të shlodhur studentët që të kenë forësa për vitën e fundit, apo jo? Hajde jetë në. Njëherë tjetër. Natë në mirë.
Kalua mirë? Kaq për vetet paska bëri droponia. Unë mund të përkthej material nga anglishtja. Me pedagog Petritin e ke biseduar? Pedagog Petritit nuk i ndajt shpirti nga oligo elementet. Natyrisht. Mbron temën e dizertacionit ti. Më propozoj dhe mua që të eksperimentoj me pangjarin, por unë nuk pranova. Kërkon të mbledhi material me duart e tjerëve. Po jetë në rishtot. Ska me kundështim. Shtu? Natën e mirë. Dhe faleminderit shumë. Në të mirë të Më thanë se të këshin kërkuar më dhe në telefon. Po. Brigadierja ishte? Brigadierja. Rolandi më dha fjallën se do më ndimoj me materialin gjotruaj. A i zotron shumë mirë anglishten. Nuk beson ti? Nuk thash gjë. Dhe gjë këtu. Si shumë të delë për para kërë Rolandi. Dhe nuk me erdi hiqë mirë që shkove më bërë me të. Dhe kur të përcovi, si kur nuk ja kish qefi që të ndajshe me të. Si ka mundësit me ndosh këshu për një shokursi? Do të them dhe një gjë? A i të regoj të gacëm për ndimuar. Ndërsa ti, as që e merë mundimin të pyesesh, e jo më të interesohesh. Më vjen shumë keqë ndodhi kështu. Profesor. Po? U vendos gjë për eksperimentin e luljetës? Me gjithë eksperimentet që janë marrë deri tani në institut, eksperimenti luljetës më duket shumë interesant. Do të kisha shumë dëshirë të merja pjesën ta. E imaginoj suksesin e papritur të këtij eksperimenti. Po pse eksperimentet që kemi ndjekur deri tani janë dukur të vogla aty, Rolande? Ata janë marrë me zgjidhjen e problemeve të çastit. Ashtu është. Po pas zgjidhur problemet e çastit, nuk mund zgjidhen ato të perspektivës. Studimi mendoi, po nuk e tha një fjalë të re, nuk ja vlen. Problemet e çastit i zgjidhin vetë njerëzit e prodhimit. Po njerëzit e prodhimit e fillojnë punën që mbanën në shkollë sa më. Dhe më mirë është që njeriu të merret me diçka të vogël, po konkrete, sesa të merret me fantazira. Do vetë të marr një libër deri në zyrë, nuk vëndon. Me sa mundem? Me zio Alitan. Ne po shkojmë me butër. Lulitan. Ta përktheva materialin. Ishte shumë interesant. Po patë ndonjë material tjetër, mos jo prapë. Profesor Luani do m'japë një libër të ri. Profesor Luani do të ndihmoj me literaturën, kurse unë do t'i përkthej. Faleminderit. Urdhëro. Instituti jemi. Një brigadierin nga fshati jetnorit. Të dëgjoj më i shoqë, të dëgjoj. Po të lutem mos bërtit. Po, jetnori nuk është këtu. As profesor Petriti. Po, unë nuk mund të lëvisje, jam rojë e gatishmërije. Femër e bezdisur. Një të tjilë të kesh brigadierin prodhim. Miru pafshë. Rupafshin. Rupafshin.
Pas ka një ardhe ju, moze? Më falni, nuk ju pash. Miru pak. Edhe për përdorimin e oligoelementëve në plerimin e lokalizuar, duhet të ndjekim zinxhirin e mirënjohur studim, eksperimentim, nxjerrje të konkluzioneve, zbatim e përsëri eksperimentim, për të zgjidhur gjërat e paqarta e për të çuar përpara prodhimin bujqësor. Por oligoelementet ka patur edhe ka mendime të ndryshme. Mbas edhe në një nënletësim. Por ata harrojnë se shkenca e vërtet nuk bën dallime. Ajo ka atë urtësi dialektike që ti t'i japi vendin e vetë secilit, edhe pa e nënvisuar. Oligoelementet pra nuk janë gjëra të vogla. Përkundrazi. Pedagog Petriti, ju kërkojnë telefon në sekretari. Faleminderit. Do vazhdojmë leksionin e ardhshëm. Alo? Urdhoni. Po, unë jam. Po, ju e kusheni, lutem. A, shpresa. Po, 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 mirë, faleminderit. Po, isha në mësim. Jo, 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 nuk më ka thënë asgjë, asë njeri. Jednori, mirë, mirë, mirë ishtë. Ja tani e kisha në auditor. Po? Po, po, po. Jo dëgjoj shpresa, jo dëgjoj. Dëgjoj. Po, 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 po. Do t'ju sqarojmë për gjithë shka shpresa. Se shpeti do vinë ta eksperimentojmë atje. Hajde, miru pafshim. Të falat gjithë vande. Miru pafshim. Jetor. Urdro. Lutem. E mërë dhe rulljetën ju presin të përta. Ne. Të uta. Kur të rulli? Të lutem pregatitat si kloridril 01 normal. Po. Po? A, hajde, urdhëroni. Hajde. E dini pse u thira? Si që dini, fshati i Jetnorit na ka shtruar një detyrë. Sigurisht këtë çështje do e diskutojmë edhe në dekanat. Po unë mendoj që edhe për këtë eksperiment të zonës malore të bashkëpunojmë të tre. Unë dëshiroj që të filloj eksperimentin tjetër. Po ne nuk mund të të lëmë një anë ty, Lulita. Kemi punuar bashkë 2 vjetë për oligoelementet dhe në duket mua se kemi arritur rezultatet mira, apo jo? Me sa dion, profesor, kjo temi përket punimit që po pregatisni ju për dezertacionin e gradës shkencore. Mendoj të ashtrojmë në ndryshe problemin. Në fillim do të vinë në ndihmë zonës malore, shokët Marsis. Sigurisht kjo do jetë ndihmë edhe për punën time shkencore. Unë në asnjë mënyrë nuk kërkoj që të shfrytëzoj punën edhe mundin tuaj. Ti kërkon të bësh përgjësime më të mëdha se sa puna me oligoelementet. Prodhimi kërkon zgjidhjet më njëhershme. Kurse eksperimenti hidroponisë është një çështje perspektive, shoqja Lulieta. Qartë? Edhe më falni si u shqetësova. Jetënor eksperimenti do të vazhdojmë së bashku. Teuta, të lutem shumë përgatit preparatet. Orën tjetër kemi leksion. E fyjt e rëndë pedagogun. Tha është vërtetën. Për shtyrën eksperimentit të ti me ndonë, ndërsa për atë që i propozova unë asë që denjon të bisedoj. Ske të drejtë, Rulieta. Pedagog Petritit ka përkraur vazhdimisht.
e ke fajin për gjitha këto telashe. Ti me atë eksperimentin e zonës malore. Me gjitha të për eksperimentin tim do të shkoj dhe në dekanat, po që nevoja edhe në këshilin shkencon. Dhe gjërë, Lulita, me ndohë dhe njërë. Unë i desime i dalë zotë vetë, por e kam për ty. Kujtes, kujtes malësi, se tërmove fushën. Da po, të lezet, cejnë si balerin. Mishtë falësi? Njajnë si flutra njajnë. I the Lulitës për të folë? I thash. Qëfar thë? Kemi marinat, thot. Gjithë më nuk më rëgjim. A që më te për sot që ka bërë fjallë dhe me ka bërë për tretë? E pash, kur edhe në dhomi ishte shumë e mërzitur. Falem dhejtë. Mbrëmi pra kurse ju në organizon për punën e mirë studimore dhe shkencore të studentëve tanë. Jetënori në akorë... Kur do të ja bësh fjallën, moza? E do t'i riza? Më vonë, të shikojmë. Ne kemi shumë shokë dhe shokje që meren me eksperimentet të ndryshme. Jetnorin, Lulietën, Agimin... Po mua nuk do të mjosh si personalitet shkencorë? E thash, mbrëmjen kursi organizon për tem tjetër, kurse ti e personalitet gazmor, Zake. Me gjitha të, kemi rezervuar dhe disa minuta për ty sonte. Fjallën dhe ka, shoqja jon Lulieta Bardhi. Unë kam dojnë gjëtre për të thënë. Aty që mund të thoja unë, i vejdini. Eksperimenti domates doli me shumë sukses. Juroj shokve dhe shoqeve të kursit, sukses e në mësime dhe në punën shkencore. Me leje, po them edhe unë atë dy fjalë për Lulietën. Mund të shtoj se Lulieta është studente e mirë. Edhe me horizont shkencor. Dua t'i sugjeroj Lulietës që të ketë parasysh shqetësimin, preokupimin e shokëve të saj, që kërkesat i përgjigjen praktikës gjallë bujësore. Nuk po e zgjas më se do shkurtoja kohën që është saktuar për Zakën. Një vazhdimi, lutem. Si kështu, Petrina? Zdo gjerë, me mojë. Ske që bëndë? Gjohan, unë e bërë e shëqërimi, në bërëmja shëtërinë dhe... Kurse unë o ngrijen dhe qoj dhe në ngriju, ose nuk qoj dhe në ngriju. Ja, tani do qikoj se si shëkjeroj të rinjë. Opa, hajtë. Këtë
Filtra shkoti sa më po qëndroj pa këtu. Jo, jo, nuk të le vetëm. Po shko se këtu jam. Këtu shumë qëtësi. Oh, shko. Ata e kanë problem grurë. Ti më kuptonë se në qëfar pozitë e jam? Ti kërkon të bësh përgjësime edhe më të mëdha se sa puna me olivo elemente. Eksperimenti hidroponisë është çështje perspektive. Mirëmëngjes, profesor Luani. Mirëmëngjes. Isola Libri, i falenderit shumë. Si të duk? Kishte gjëra shumë interesante. Për ushqimin e bimve dhe për hidroponin, sidomos për ngritjen e eksperimentit. Po. Që në leksionin që na keni mbajtur vjet për agrokimin, më ka bërë shumë përshtypje, profesor. Sigurisht. Do t'i ndihmoj me sa të mundem, edhe me literaturë tjetër. I falenderit shumë, profesor. S'ka që. Por kam edhe një dëshirë tjetër. Jo, atë dëshirë mos ma thuaj që mos më mbetet pengë. Tani kohën e kam shumë të ngarkuar me një temë qeveritare. Eksperimenti shtërheqës. Ja thuaj edhe pedagog Petrit. Mirë, mirë, profesor. E faleminderit. S'ka që, mirë pafshim. Fjallën eleksiri jetës, profesor, nuk e dim, që të thot? Nuk e dim, nuk e kam birë. Një gje ju themë, djeme dhe vajzë, në shkencë duhet iniciativë. Edhe kush gucëm, mund të përvoj edhe leksirin e jetës, por unë desha të theksoj se duhet të shikoni në radhë të parë mësimet dhe krasë tyre eksperimentimet shkencore. Kemi zgjedhur një profesion të bukur. Do t'ju duket çudi për këtë që do t'ju them, por mendimi im është kë. Po të ishe në moshën të uje, se kur 10 drejta studimit më jepnin, të 10 do t'i kërkonja për agronomi. Kjo është shkenca që jep njeriut në radhë parë bukën. Të prodhosh bukën në vend, do të thotë t'ishi pavarur, i lirë. Pra, shkenca është mjeti, qelësi, që duhet përdorur për shtimin e prodhimit. Vetëm duke punuar e duke studiuar, neve do të bëhemi të vlefshëm për shoqërinë. Kalojmë leksionin. Ja kështu jetë nërë. Eksperimentin që vendosën për të ngritur kooperativën tuaj, në moduluam edhe në serë. Pra kemi mundësi që këto rezultate t'i zbatojmë edhe në të rejnë tjera. Për saktësimin e efektit të plerimit lokalizuar, do të përdorim fosforin radioaktiv. Dakord? Dakord.
Vazhdo lidhje me. Tani do s'përkapim fanin që do të mbillet nesër. Falem e Teutën, e kam kushuri. Profesor Petriti dhe jetnori nisa nesër për në malësi. Pra në kryurët mundësia që të ngrem eksperimentin në ndojnë qoshet laboratorit. Në aneksin kuri Teuta, profesori s'para gjën atje. Për shumje. Teuta ma dhe fjallën se do të bëjt që shte mundur. Sa të fillojmë se pas taj besoj do të najtë si mirë. Maska më e madhe që kam gjetur. Është shumë e mirë, Teuta. Paqe bardh. Lumë goja. Puna, kujdesi edhe këmgullja ja zbardhin faqen shkencës. Gruri që mbollën vjet profesor nuk na dha gjë. Na e do gjë brëmë? E, po, ky është lojëri gruri, Gjasadik. Nuk ka për ta djegur brëmë. Se, çfarë i bët ti gruri, profesor? Po e përpunuam farën paraprakisht me ato element që i mungojnë tokës. Nga i dini ju se i mungojnë? Po i bëm analizat në laborator. Aha, nuk më besoj. Po pse? Po ka kararbime, amër profesor. Dija, kisha një mollë në bakë. Djali shkoni ngull një dy gosht. Kure pash ishte te përvon. U faza ti! U faza zhullë! Mirë po molla në vend që të caj. Bëri më shumë se vitet e tjera. Nuk i lishoj kokrat. E se gjeti. Gjendet, Gjasadik, gjendet. Mollës sua i ka munguar ndryshku i hekurit, pra ndaj i bëri mirë gojshda. Edhe tokës këtu i mungon diçka për të zhvilluar bima. Da me thani ngullit gojsh. E ngullim një gojsh dhe vogël. O jetënor. Hajde, hajde. Po them t'ikim të ne, do vim mas dy javësh dhe do shojmë se Filiza do t'kenë mbirë. Shkojmë Gjasadi. Shkojmë. Hajde. Urna. Lulida kisha pak punë me ty. Të lutem, Roland, shpirim sekretari i registrit. Dëgjoj, Lulida. Kam dashur bisedoj edhe më përpara. Seminari nuk e kisha përgatitur. E pash. Më ka folur edhe pedagogu i zooteknikës. Edhe i mekanikës bujqësore. Kam qene pa mundur. Që ditëm, Luljet, se ti tashi nuk po mere shas me eksperimentin shkencor. Apo e ke filluar? Jo, jo. Me gjitha të puna shkencore nuk duhet të influencojnë mësimet. Do të mësoj pedagoge. Edhe më shumë do të mësoj. Do t'i përmirësoj rezultatet. Po nuk është puna thjeshtë tek rezultati. Luljeta, ti e vajzë e rritur. Për një vit do dalësh në jetë. Po, nuk i trëmbem punës. Unë i kam qef agronomi. E di, prandaj dhe shqetësojnë. Me
eksperimentin e ri për zonat malore. Ke qëndruar nga afër, je njohur me të? Jo. Po pse nuk e bashkuar me shokët? Po nuk më tërhiqte. Sigurisht do gjesh me dëshirë, por edhe dëshirat duhen parë me kujdes, Luleta. Që të jenë më të realizueshme. Ne presim shumë prej teje. Dalim? Si jeni? Erdhët? Erdhëm di. Si dalët? Mirë. Po di si ki kaluar? Shumë. Ju bëj qefi brigadierës? Jo vetëm brigadierës. Kemi vjeshtë bukur nga në tona. Kishte akoma zambak të egrë. Pse u thua të egrë? E fillove eksperimentin. Ty nuk t'intereson, kështu që kotë sa pyet. Ashtu duke ty, Luleta. E fillova. Në Rolan? Në kam dimuar shumë. E shleve seminarën e filozofisë? E pas ke marrë vesh? Po ne bakë studiojmë. Desha dhe lash. Miru pafshim. Miru pafshim. Po pregati strecirën dhe erdhe. Që është ajo që lëvizot? Ku? Ja këtu. Refleksi dritës nuk është që. Po shikojmë. Je fotogenike. Nuk e prisa kur prej teje këtë gjë. Të kam konsideruar gjithmonë si shokursi. Mos përfiton nga shoqëria ime. Po nga kjo tretësi nuk do të hedhim? Më parë të uta duhet përcaktuar thithja e fosforit nga bima. Këto do të bëjmë në përmjet fosforit radioaktiv. Kjo ndihmon pastaj në trajtimin e bimës në vazhdim. Miru pafsh. Ma i si e ke halin soti? Pse e ke qenë qef? Se të pëngoj? Jo, mu asë më pëngon, po kam halë më së shqetëson në lietën. E pra unë sot duhet këndoj. E dini vajza? Mu asë zakja sot më propozoj. Se që ditemi? Zakja më ndaloj në mes të rrugës, në mes të shiut, dhe më tha, moza të dua. Zakja! Nuk e besohet, o? Po Zakja gjithmon më kërshakave, moza! E pra kësa e herë ishte kaq serios, sa nuk më besua. Po ti qëfar i the? Edhe unë i tharë se e dua. Të duke që dy të flutra, a? Jo, jo, nuk thash që. Ma për kundra zinë bëhet qefi, moza. Ju bëhet, nuk ju bëhet qefi ju e mua më pëlqen. Mosë që ditin se vajzat tjeshta jemi. Edhe shok të jetës ashtu do t'i marim. Nuk na shkojnë për shtatat a modernët. E sile me delikatesa, me etiketa, e më thetë thash. Që se shikojnë do të fshatim. Se helbete nuk ju njojnë zakonet. Këta tipa, që se kam të gjatë, bëjnë qmos për të siguruar një qoshe të rehatshme. Edhe të mbajnë edhe në qytet, po si?
E do gjimiza në kësull. Përse ke fjallën? Që ti e trash. A Zakja dhe asë njëri tjetër nuk ka propozuar. Luljeta me Rolandin dhe Teuton ishin sot pas ditë në laborator. Në pres kokën për të mos i vërtitit e Luljetës. Nuk më përqen fare. Kurse Teuta sentimentale, kërkon t'i dimoj se i vjen keqë. Dhe asë që i shko në mund qëllimi Rolandit, ja njojnë pasionin e matë të ti për shkencë dhe mësimit. Filoj për sërishë. Nuk po jetë se njëtë nërë për eksperimentë. Po të kërkoja në për institut. I mora qelset e laboratorit të utës në shtëpi. Pas të shojmë edhe njërë eksperimentit. Po ne e pam që në mëgjes. Di po, bima rritet me minuta. E di kur pashta një tek povinja? Profesorin me jetnorin ishin bërë qullë dhe gjithë baltë. Në falë po duhet të shkojtë studiar. Të të përqilë? Së është nevoja. Natë në mirë. Teuta, nga mesatare e disa mati jo jemi të knaqërë. Mendoj se mbaruam të me fosfale. Shukaj. Shumë mirë. Po filloj me jonë të tani. Po shkaj të marë. Dezaktivohuni dhe hajdini në kabinet. Keq. Jashtë zakonisht keq. Këtu janë shkelur rregullat. Edhe do ndryshkohen një rënë, si do mos tyte uta nuk të falet këtë gjë. Por se punohet në bratonë e lëndë radioaktive pa pyetur njëri të lutem shumë shehurazi? Qërë do kompromise? Fajnë për të gjitha e kam unë. Indimoni studentet se të se jo vjen keqë për ta. Kurse ne që duham të edukohen për sëmbari, jo. Profesor, ajo ka nisu një punë me shumë pasion. E kam shumë të kjarë pasionin e saj. Do një bëni eksperimentet të mëdha. Të mbaroni shkollën shkërqyshën. Që ndroni në laboratora, apo në sera në qytetet e të bëni shkërësarë, digjua. Më një masia dhe egoizmi të shkuri të redesa mund të sakrifikoje vetër dhe të utë. Një këto janë ato fantazira tue edhe qëndrimet e Rolandit, i cili ka ardhur pa dëshirë në institut. Këto nuk i kam hak, profesor. I vajzën bërë nëse kejnë dojnë dëshirë të bëshë eksperiment shkotë i dojnë, në dekanat, në rektorat, po kështu jo.
Vlaskën e eksperimentit shpire ku të duash, këtu të mos e shonë. Nuk e besoj e se do ma shpërblerit shumë si qiritetit tim. Ju falim derit shumë. Dini ashtë! Dini! Edhe ti vajzë, këtu mos e shonë, laborator. Dhe punën të vetë do da bëj problem në dekanat. Falë për të gjitha këto. Lulita! Mërzit të tjerve. Dhe pastaj? Do t'iki. Ku do t'vesh? Do t'shkoj në shpi. Do t'alo shkollu. Ashtu? Po. Këtë valigje lërë në vëndë. Po t'shkin i gjanë më kështu me mua? Ti që farke? Me ju s'kam asë gjë. Të tjerët kanë me mua. Asë njeri nuk asë një gjë me ty. Vetëm ty të shritur mëndje dhe t'ashtë të mëru sedra. Këto do t'shendroj në vëllin e tyre dhe ti do t'ish këtu. Mëngjes, mëngjes. Shoqja sekretare desha të bisedoja pak me ju. Po si? Si është puna? Megjithatë Luljeta e ka të vështirë. Për të mos arritur puna deri këtu duhesh përkrahur që më pak. Do më lësh rehat zake? Pse s'të pëlqen sot edhe? Më zuri që deri mua. Një pjesë të fajit të saj e ke edhe ti. Unë e kam shoqje dhe nuk më vjen mirë që të ndodhi kjo. Po ti je shkaktari të gjithë këtij lëmshi. E pse që ngam shkaktaru? Sepse ke shtur më tepër se ç'duhet. Ja kjo ishte gjitha. Me gjitha të unë mendoj se duhet parë shtruar. Nuk ma merë të mendje që të t'arri një deri këtu. Të shtëpër koka tem e disertacionit. Apo jo shëllë e drita. Kjo është ka bimi madhë. Duhet takt e durim me studentet. U qudita për nërë. Petri ki ta bëjtë të thash. Nuk i duhet prej rruga kështu studentit. Kjo punë në rështiti nga duart pa e ndjerë. Lulit, i mora vesh të gjitha që ndodhë, më thami mosa. Bisetova dhe me dekanin, është akord. Po dhe madhe për shtëpim duhet të fletë marë, kështu që dhe shtë pushosh në dy ditë. Për mësimet, do të bisedojmë kur të kthehesh. Ato që ndodhi Luljeta, do të ashoj me gjatë fotësi. Rukë të marë. Për cilë e shoqe, Muza? Shkojmë përgatitën bërë. Mendoj shok se jemi për para një rastit të jashtë zakonshëm, përderi sa detyrohet një studentet të braktisi shkollën. Apo jo, shoqja drita? Ashtu është, shoku dekan. Kemi lejuar të nakalojnë shumë gjëra para syve, edhe si jemi ndalur. Që mendim keni ju, shoku Petrit? Cilat janë shkaqet që e sollën Luljetën deri këtu? Po për rastin konkret, u rëmbedhe.
Të bova nga laboratori. Por kushdo që t'ishte kështu do vepronte, po t'kemi prasysh rrugën jo të drejt për të ndjekur eksperimentin nga Luljeta, Teuta dhe Rolandi. Më lejoni t'i kujtoj diçka, Shoku Petrit. Në punën me studentin, duhet shumë takt edhe durim. Duhet të shtoj edhe diçka. Në këtë rast, ne kemi të bëjmë me një studente te për të ndjeshme. Mendoj se edhe shtrirja për temën e disertacionit, dashur pa dashur, ka ndikuar që këj problem të mos shikohet thellë edhe gjerë. Kështu është, Gjedrita. Mendova se këto ishin gjërat thjeshta që vinin nga dëshira për profesionin. Por rënjët ishin më të thella. Suksesi i eksperimentit të parë krijoi tek ajo ndjenjë edhe të kënaqësisë. Edhe të egoizmi profesional për të marrë me tema të mëdha. Këto të gjitha, si edhe shtytja, nxitja e Rolandit, bën që ata të vepronin fshehurazi. Pa vëndjeni. Edhe për më tepër të punonin në laboratorin radioaktiv. Nuk kam qenë dakord me hidroponin. Më varësisht nga kjo, unë duhet të drejtoja atë për të gjetur rrugën e drejt për të eksperimentuar. Po, për që arsye nuk jemi dakord? Shëgulluan, hidroponia i përket sartmes. Kurse, mendimim, ne duhet të marrim ato tema që do i shërbejnë direkt prodhimit edhe rritjes rendimenteve bujqësore. Unë kam vepruar në kundërshtim me rregullat dhe ndjej se kam faje. Kjo ndodhi nga që Luljeta i kishte me shumë dëshirë. Dhe unë doja të bëja diçka për të. Mendoj për veprimet e tyre të merret të masë. Kurse eksperimenti i hidroponisë s'ka përse të më zvazhdoj. Mua më duket se Petriti foli me ndjenjën e një autokritike të shëndosh, edhe të sinqert. Ky është edhe fillimi i reflektimit të gabimeve të tij. Dyert e dijes dhe të shkencës janë të hapura për çdo. Ne duhet të përpiqemi që këto dije, kjo shkencë, të bëhen të masës. Por ne duhet të kemi shumë kujdes, në të bëjmë dhe një punë të dobishme për të nxitur tek studentët iniciativën krijuese edhe shkencore. Për t'i bërë ata që, si tani, edhe kur të dalin në jetë, të merren me punë shkencore. Ne do të eksperimentojmë tema që i përkasin sartmes. Po jo në këtë mënyrë. Kaq kish. Iso dhe Lili? Vetëm Rolandin, profesor. Luljeta ka shkuar me leje në shtëpi. Ashtu? Vaskën eksperimentit do të asilë në laboratorin tim. Eksperimentit do të avodhekën. Falimderit, profesor. Bile unë që në fillimi kam thënë Luljetës që t'ju drejtojt juve. Asë që kam dashur unë, profesor, të nga dhamë... Lafet janë fukarallëk. Shko dhe silë Vaskën. Tani, profesor. Mirë, Beragite? Po mirë, profesor. Ty do të qëtojnë sa t'i lashe. Dojë mos. Luleta më përkjen po këtë djarë. Mua më duke t'i shkatët. E di. Thank you.
përse pse mos mbillet edhe gruri. E ke djallosur, Luljeta. E pra, unë buresha me ty. E kupton ti se çfarë ke bërë? E kuptoj dhe më vjen shumë rënd. Nga shokët, shoqet dhe pedagogët. E po këtë ta kishe menduar për para se ta bëje. Me njëherë duhet ta korrigjosh gabimin dhe t'u kërkosh të falur shokët. Veçanërisht pedagog Petritit. Përsa i përket eksperimentit tënd, po ta shikojnë të arsyeshme, do ta vendosin vetë ata. Por mendoja se do të ishte dobishme. Po pse më vajz, të sigurosh rendimente të larta edhe në zonat malore, nuk është punë me lepërti. Po dhe në përritin e prodhimit, mendoja pa rrug tjetër? Po, prodhimi duhet, si s'duhet. Po, jo në letër, edhe në laborator. Shkujton ti se unë e bëra gjithat punë për karburatorin, thesh nga të shira për të vendosur atë në ekspozit. Jo, e bëra sepse i duhej uzinës. Edhe fruti punëson ishte më se i domosdoshëm. Duhej, ashtu si i duhej dhe asaj kooperativës malore, gruri. Duhej, ama, po jo të mbete vetëm në eksperimentin tënd. E të presin pasaj se kur do t'i vikohen, që t'arri rezultatet e tua. Nesër në mëngjes do vish me mua në uzinë dhe qovë shprovat. Në një povonë, hajde, vajzë mirë. Shko bire t'i dhe shi, në bje babit. Hajde, natë me mirë. Natë me mirë. Ashtë. Edhe kjo në duesh. Edhe i thash, lërë mërë djarë shporë, jemi në punë shkollës. Jemi finalin, tha. Ja, shkoj bravo dhe kamë dhe ne. Kurse të fshat në presin. Ja që ndodhi, pedagogë. Të vi unë. Dhe ja, majte u da ti jemi fëmijë të vogël. Interesot lutem shumë që puna laboratorike me studentët shkojnë në rregull. Mirë? Mos kimera. Mëngjes. Mëngjes. Planin e punës e këtë detajuar. Pedagog Petriti. Unë kam ardhur. Po të mos keni kundërshtim? Nxjime ju në matin eksperimentit në vend jetnorit. Ashtu? Do të kësha e dhe më përpara, për më vinte zo. Bisedova dhe me pedagog Luanin. A ishtë dakor. Mirë, në rregull. Atëre më zëvëndojmë. Nisemi? Të uda të ludem shumë për asit. Mirë? Mirë ashtë që? Mirë u pashë. Mirë dita. E keme vete fletorin e leksionëve të mekanikës? Jo, nuk e kam me vete. E kam unë. Pas pak fillon mbledhje shoqatë shkencore. Po deshe, e jave ti. Faleminderit. Unë po shkoj tani se ju do të shkoni në mbledhje. Kam për të shkuar në kinema dhe në vajtje vonë. Miru pafshi. Miru pafshi. Miru pafshi. Eksperimentin ime shumë mirë. Të shikoj e si gëzonin atë në fshatë, si gruri ishte imba, do habitesh. Ashtu? Po, Lulja. Desha takoja kur u ktheva, po.